Do ndalemi në këto momente në aktualitetin politik, në studio në Tirana Live në ABC, më është bashkuar Zoti Fitim Zekthi, pedagog i shkencave politike. Faleminderit që jemi ne. Shkencë Fitim të juve, faleminderit juve. Dhe për ta nisur në fakt me atë që po ka zhvillim ditëve të fundit komisionet hetimore, por nga ana tjetër edhe konfirmimi i grupit të punës përse i përket dialogut në reformën zgjedhore pikë së pari, si prioritare në të gjithë këtë dhe më pas edhe në reforma të tjera ku duket se grupi i punës edhe është prezantuar me këto të fundit, si duket perspektiva sipas jush? A është një rutinë parlamentare pa si lloj vlere konkrete politike, kjo duket tani, do duket më vonë, do duket edhe kur po mbyllet. Edhe komisioni hetimor parlamentar për çështjet e shëndetësisë, për çështjet e TIMSS, komisioni tjetër, nuk do kenë asnjë sukses, nuk mund të kenë asnjë sukses. Qëllimi i tyre nuk ka qenë që të prodhojnë sukses. Qëllimi i tyre ka qenë që të dëshmohet para shqiptarëve që opozita është ajo e liberalistëve, e cila merret vesh me Edi Ramën dhe vetëm kaq ju intereson. Tjetra ajo e komisioneve, kjo e çështjes së nën komisionet apo të komisionit për bashkët për ligjet me 35-at, ajo është edhe më e pavlefshme fare sa kjo, sepse dihet botërisht që gjatë këtyre 32 viteve gjithmonë kur ka patur ligjet me 35-at, gjithmonë ka patur një negociatë sepse shumica në qeveri nuk ka patur në disa raste 84 deputetë sa duhet. Por ajo dhe ajo nuk prodhon ndot në një rezultat konkret politik. Pa duhet të them që është ishte vetëm një rutinë politike e zakonshme, e cila për qëllim kishte atë që u arrit, pra një marrëveshje Rama Berisha për qëllime politike të secilit për tyre. Edhe kaq, nuk shoh ndonjë gjë më shumë se kaq. Domthonë, qëllimi ka qenë që këto komisione të mund përdoreshin edhe për retorik politike, por ato nuk mund përdoren për retorik politike sepse ndryshimi i ligjit për komisionet i ka bërë ato gati të pavlefshme sepse dëshmitë dhe njerëzit që do flasin në komisione do bëhen me dyert të mbyllura, kështu që nuk ka më asnjë vlerë fare. Pra do të them që është një rutinë, është për të amerikanët përdorin një shprehje, t'u japësh tagji njerëzve. Pra, si po thonë, ushqim për njerëzit, në të mekje ne po bëjmë opozitë, se ne po bëjmë jetë parlamentare. Nuk ka asnjë lloj gjë të vlefshme në kuptimin e interesit publik aty. Mirë, retorikë politike, i quani edhe atë që Saljani dëshmoi për thirrjen e Zotit Berisha si dëshmitar në këtë komision. Po kjo nuk ka diskutim fare. Apo ishte një gjë që dha i vet kur e propozoi, le të themi, ose kur u diskutua, dinte që ishte pamundur pasi ligji prevalon mbi gjithçka, edhe mbi retorikën. Shiko, ligji mund të prevalojë mbi retorikën, po ata që e kanë, po themi, mënyrë ekzistence politike, nuk do ndalen asnjëherë duke përdorur gjithçka për politikë. Ai debate që Sali Berisha të shkojë dhe të dëshmojë në komisionin hetimor parlamentar për çështjen e TIMSS, pra e hyrë dalje në kufi, ishte një patjetër një fiasko, siç edhe doli një fiasko. Domethënë, është nonsens sepse komisioni nuk mund të marrën pyetje kriminalista që kanë 40 vite që kanë drejtuar Shqipërinë. Ai po heton nga 2023 më pas, me sa di unë. Po kjo nuk është çështë këtu, më shikoj. Ishte retorik, ishte për të prodhuar edhe për të testuar, shikoj. Gjithë din dhe kjo duket botërisht që ka një marrëveshje të kryesit Rama me ish kryesin Berisha. Jo marrëveshje shkruar, jo marrëveshje e kontaktuar me njëri tjetrin. Marrëveshje interesash. Kryesi Rama ka interes që Sali Berisha të mund të identifikohet si opozita, sepse ka interes që opozita e Shqipërisë të jetë një opozitë e izoluar ndërkombëtarisht. Ish kryesi Berisha ka një interes që ai të njihet si opozita, sepse vetëm kështu ai mund të avancoj agendën e tij jo politike duke trajtuar veten si një po themi entiteti vetëm i opozitës. Kështu që por ky interes ato që është i madh i dyja palëve nuk mund të shfaqet duke arritur deri tek dërgimi i Berishës në komisionin hetimor parlamentar për ta bërë ato të dalë nga izolimi që ka marrë nga gjykata e krimit dhe korrupsionit. Pra me pak fjalë, ishte retorik, u testua ndoshta dhe mund të realizojë, pati ndoshta një lloj reagimi edhe nuk u realizua. Do të konkuroj Saljani me Gazmend Bardhin në le të themi. Gjerani. Kush di të bëj shumë çka më mirë se tjetri? Shiko, në të gjithë botën, gjatë gjithë historisë botës, njerëzit hynë në luftë me atë që do një gjë që do tjetri. Pra, që se duan një gjë të përbashkët. Pra, Saljani me Gazbardhin duan një gjë të përbashkët, kështu që janë konflikt që nuk diskutohet. Saljani nuk ka konflikt me Edi Ramën. Gazmend Bardhi nuk ka konflikt me Edi Ramën. Gazmend Bardhi nuk mund të ketë konflikt as me ku diun Eduard Shalcin, me Toland Ballën. Jo, konfliktin e ka me ata që duan atë që do Gazbardhi. Çfarë do Gazbardhi? Do një rol të rëndësishëm PD. Çfarë do Saljani? Një rol të rëndësishëm PD. Çfarë do Flamur Noka? Një rol të rëndësishëm PD. Mundësisht kryetar PD-je. Po t'i lerë Sali Berisha, gjë që nuk do ndodhë në herë kjo gjë. Në fakt, grupi Gazbardhit më shumë po tregohet protektiv kove të fundit, ditve dhe javëve të fundit, se sa vetë Flamur Noka, më fishën se të përmondët ndaj qështjit. Po, sepse Flamur Noka ka pranuar diktatin e Sali Berishës që të mos ndjetë shumë. Aty, underground, pra, po themi nën rogoz, lufta është ekstreme. Ata e shajnë njëri tjetrin, edhe për një dalje të vogël televizive që vjen si pasojë një mbledhje në Has. Pra, vlon aty, sepse lufta është
brenda llojit për tjetër. Pra shiko, e thash pra, se si duken gjasat apo të dy do të humbasin në fund të ditës aty, dhe do ndjehen të përdorur. Shiko, në atë grupim do fitoj gjithmonë Sali Berisha. Sali Berisha atë grupim e dominon, do të dominoj, por i ka shumë gjatë sa ai të jetë aktiv politikisht. Kjo nuk ka diskutim. Të gjithë ata që mendojnë se do mund të keni rol aty, të tillë që të jenë kryetar apo të jenë dominues të atij grupi, e kanë gabim, kjo nuk mund të ndodhë kurrë. Shikoj, unë nuk do të flas me të gjuhë, po e di se është këpun ka një metaforë në shkenca politike, që vjen nga Egjipti i vjetër. Në Egjiptin e vjetër ku vdiste faraoni, faraoni merrte me vete oportarët dhe shëmbëtorët në piramidë. Në pjesë të periudhës së parë të Egjiptit nga vitet 1200-1000 futeshin djallë ata dhe vdisin djallë brenda. Më pas filluan të injektojnë helme dhe vdisin, futeshin të vdekur, pra për shoqëruar faraonin. Pra faraoni ka hyrë pra politikisht, politikisht, pra Sali Berisha politikisht ka vdekur, nuk është një aktor politik që mund të konkurrojë për të qenë kryeministër. Kjo nuk mund diskutohet fare. Pra këta tani janë shërbyste e faraonit në mënyrë që të jenë ata njerëzit që do marrin, po themi primatin e atij grupi, nuk mund ta marrin dot. Janë thjesht vetëm njerëz të mbyllur në një piramidë. Që nuk ju ofron dot asim mundësi dalje dhe asim mundësi edhe asim lojartë mërije të re politike. Mirë, pika tjetër që marrë shkas nga artikulimi juaj përse i përket grupit punës, ku duket se ekziston një loj skepticizmi i madhi juaj ndaj reformave që do të mund të shqyrtohen aty dhe që do të duan 84 vota. Për aq kohë sa Basha i PD-së zyrtare refuzoi përfaqësimin me një karike në atë tryezë, dje ka dërguar dhe ka artikuluar ato të katër kërkesa për reformën zgjedhore që i ka pasur artikuluar edhe më parë. Për shumë kënd është parë si një larje goje. Pra, hajde t'i çojmë sepse fundja asgjë s'do të përfitojmë, ne nuk kemi pjesë dhe le t'ia lëmë të tjerëve në dorë. Ju vetë si e keni parë? Un mund bie dakord me ju që kjo ishte, po themi, hajde të bëjmë detyrën tonë, po e çojmë dhe atje sepse sigurisht që nuk do ketë rezultat. Elisa, reforma zgjedhore në Shqipëri pa dyshim që nuk mund të jetë zgjidhja e çështjeve shqiptare. Kriza shqiptare është kriza thellëse politik. Por nëse do hyjmë tek reforma zgjedhore, aty reforma duhet bëj një gjë, vetëm një gjë, s'ka çfarë të bën tjetër. Votën e emigrantëve, cilët ka që nga viti 1992, 93 kur nisi të ketë Shqipëria emigrant masivisht në botë, edhe sa nuk kanë votuar asnjëherë, që gjëja e parë, edhe dy, të mund të jemi në mënyrë që vota të jetë barabartë në çdo katon, në çdo qark dhe në çdo pjesë të Shqipërisë. Pra, ai sa ka vlerë vota në Kukës, ai të ketë në Saranda, ai të ketë në Korçë, ai të ketë në Shkodër. Këto janë dy gjëra themelore. Po nuk u morëm me këto. Jemi të fol budallëqi, jemi duke bër lodra edhe duke gënjur mirë njerëz, por duke hedhur atë tagjin që thon amerikanët. Kështu që kjo dihet që grupi Sali Berishës, por edhe Edi Rama, nuk kanë interes të merren as me votën e migrantëve dhe as me dhënien e të njëjtës vlerë të votës, do thotë, ta bëjmë Shqipërinë ose një zonë elektorale ose ta bëjmë Shqipërinë mbi ndarje tjetër. Po, dikush ka propozuar edhe 4 zona elektorale. Po duket tash qare, duket tash qare që nuk do ndodh sepse grupimi i Sali Berishës, edhe Edi Ramës, nuk e ka këtë interes. Ata duan që migrantët të mos votojnë, ata duan që këta shqiptarë që janë të votojnë dhe të votojnë sipas listës që do ta paraqisin këta, sepse Sali Berisha do përpiqet që në listë të vendosi ata që të kontrollojnë grupin që ka, sepse nuk ka se kontroll ndryshe, por Edi Rama nuk do të hyjë këtyre ndrallave. Vendos një listë me pra një listë të hapur ku të garojmë njëri tjetrin. Pse duhet Rama si të fusi një lloj zjarri brenda grupimit vet? Pra, kjo shpjegon faktin edhe të skepticizmit që ka Basha dhe që ka nisur me procedurat dhe kriteret e përzgjedhjes të këtyre kandidatëve. Shikoj, unë jam i bindur që futuri vetëm në zgjedhjet parlamentare. Unë jam i bindur që kështu do ndodh. Basha është skeptik, unë nuk jam skeptik fare, unë jam i bindur që nuk do ketë votë emigrante dhe nuk do ketë dhënje të njëjtës vlerë të votës në çdo stacion shqiptar, që nuk diskutohet. Një peshë të fajtë ka edhe Partia Demokratike Zyrtare, kur ishte komisioni nuk mund të tetalon Partia Demokratike Zyrtare dhe dembelizmin e saj për të Partia Demokratike Zyrtare. Partia Demokratike Zyrtare. Pra, shkosa ishin të dy bashkëkryetarët kishin mundësinë mbledhjes, të thirrjes. Nuk kam asnjë drejtë të them që Partia Demokratike Zyrtare ka faj edhe më të madh nga kjo që thatë ju. Sepse Partia Demokratike Zyrtare që nga shtatori 2021-shit, por se mos pas 6 marsit, nuk ka ekzistuar, nuk ka vepruar, nuk ka jetuar si parti politike e organizuar tani që në debat tani këtë. Tani ka një lloj gjallërimi të zbet ende, por ka një lloj. Po jo, nuk është si vjet. Vjet nuk hynin fare në zgjedhje, siç janë zgjuar ndi fare. Vjet nuk rrinë, nuk dukesh. A ka gjasa që të mos futet sërish në zgjedhjet parlamentare, kështu nuk ka si gjasë. Po punët ku dominanca nuk ka si gjasë. Do hyn zgjedhje që nuk diskutohet fare. Por do të them që partia më dje ka shumë faje. Por komisioni nuk dështoi për shkak të Enkelit Alibeja, nuk dështoi për shkak të partizmatike. Dështoi për shkak të
mosdashje së gjithë realitetit politik shqiptar që të ketë një reformë. Shiko, deri 10-6 muaj para zgjedhjeve vendore, Ali Bej pati bërë propozime, u mbledh një herë komisioni, edhe pastaj komisioni nuk u mbledh më sepse nuk u mbledh më 6 muaj para zgjedhjeve, nuk është faji Ali Bejit. Pastaj ishte Vera, u mbledh në shtator. Pra nisi mbledh në shtator. Në shtator nisi kjo lufta parlament, pra bllokimi i parlamentit me karrige, me djegje, me hyrje nga dritarja, pra nuk është enkeledi problemi, enkeledi, pra partia demokratike zyrtare. Që shtator i bëri propozimet. Tha janë këto tonat, janë këto mbledhje. Komisioni u mbledh online, mbledh vetëm vonë. Pra do të them që konsistencë në të gjithë ato që pra do të them që partia demokratike ka shumë faje, por nuk ka faje te komisioni. Okay. Zgjedhor, kjo nuk diskutohet. Mirë, shkëmbim një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi dhe sigurisht marrim edhe analizën e zgjedhjeve për Federatën e Opozitës që nuk po shkon sikurse u pretendua. Mirë, jemi rikthyer sërish edhe për ta konkluduar bisedën Federatës Opozitës, duket se nuk po jep asnjë shenjë jete, sikurse ishte premtuar që do të kishte takim në bazë pikërisht ditën e sotme në Durrës nga zoti Duka, dhe nuk e di sa faj duket sipas jush të ketë foltorja në të gjithë këtë. Shka, për ta trajtuar seriozisht të punë, sigurisht ideja e Federatës do duhet merrë seriozisht në diskutim nga njerëz të opozitës. Ata nuk e kanë marrë kur seriozisht të gjek, gjithë e kanë parë si një propozim për të thënë që ne po mundohemi të bëjmë diçka. Edhe në kështu siç është nisi ajo nuk do ketë kur sukses, dhe sigurisht nuk do ketë një federatë në kuptimin e Mirfield. Që të ketë një federatë në kuptimin e Mirfield, do duhet që aktorët kryesorë politikë opozit, Sali Berisha, Lulzim Basha, Agron Duka, gjithë tjerat që janë aty, pra nga më i madhi tek më i vogli, do duhet të kuptojnë që do duhet secili prej tyre të heqë dorë nga interesi personal dhe nga ambicie personale, të organizohen dhe të krijojnë një grupim politik me një narrativ dhe të gjeni kandidat për kryeministër që nuk është i askujt, që është i gjithëve, që e duan shqiptarët, që vjen nga Parisi apo nga Sydney apo nga Tokyo, apo edhe nga Tirana, apo edhe nga ku diun nga Shkodra, nuk ka rëndësi, po apo njëri që e din të gjithë që është i pakonsumuar, i pakorruptuar, i besueshëm dhe i aftë, dhe ai të drejtojë listën dhe ai të jetë kandidat për kryeministër. Kështu është federata. Edhe të gjitha partitë përfaqësohen në listë me emrat e tyre në përputhje me peshën që kanë, pasi këta emra i miraton dhe i zgjedh kandidatin për kryeministër. Mi po këtë gjë nuk mund ta bëjë dot Sali Berisha, nuk mund ta bëjë dot ata, sepse këta e duan këtë politikën për qëllimet e tyre. Kështu që në këtë kuptim nuk mund të ketë kur federatë, dhe nuk do ketë federatë, ato janë gjitha prallla. Tjetra, lëvizja e foltorës ose le grupi rreth themelimit, nuk është një parti politike në kuptimin klasik të fjalës. Një parti politike, Elisa, sipas Gjonës Artore dhe po themi profesorëve të famshëm të shkencës politike, ka synim, ka hierarki, ka dhe vokacion politik. Partia e foltores ka hierarki, pa tjetër. Por nuk ka vokacion politik dhe nuk ka synim politik. Ajo ka synim apolitik, ose ka synim antipolitik. Për disa ka synim apolitik ose antipolitik dhe nuk ka vokacion politik. Kur themi vokacion politik, nuk ka pra një bashkësi idesh. Do të thënë duket sikur federata u kish përdor nga foltoria. Pa tjetër, shiko. Dhe nëse kjo pushon së funksionuari, si kurse të gjitha gjasat janë, për aq kohë sa edhe vetë themeluesit ishin skeptik dhe nuk tregonin asnjë shenjë entuziazmi. Çdo lloj analize politike. A mundet që zoti Duka, zoti Mediu, të tjerë, zoti Shehi ka deklaruar që do dalin më vete. Në zgjedhjet parlamentare të 2025-s, të bashkohen me Bashkën, e shikoni këto si mundësi? Apo po doja zyrtare do të duhet kjo është një mundësi pasi por muskujt e saj se ku i ka pasi ka shumë beteja të humbura. Ata ende do rrin të asociuar tek ai që duket më i forti, që është Sali Berisha. Në qoftë rrugës do kemi zhvillime që mund të ketë zhvillime. Qoftë duke u ndar nga i pamja. Ka negociata për zhvillime? Sigurisht negociata. Kuptimi që padyshim që ka negociata, gjitha palët negociojnë. Por negociojnë jo mbi parimin që të gjejmë një mundësi që të bëjmë një federatë, siç e thash unë. Pra siç e ka bërë Italia në kohën e Romana Prodit, apo siç e bëri tani para pak muajsh Polonia me Donald Tusk. Pra me atë lloj niyeti, me atë lloj shqetësimi, me atë lloj fryme që ne duam diçka, sepse realisht shqiptarët sot mendoj unë në masë dërmuese nuk duan më këtë qeveri dhe këtë kryeminist. Por nuk gjendet një narracion dhe një ekip. Ata që thon as zotin Basha, as zotin Berisha, as zotin Meta. Elisa, patriotët mblidhen edhe thon, shiko, asnjëri për ne nuk mund të jetë kandidat për kryeminist. Patriotët mblidhen thon që ne jemi të konsumuar. Ne përfaqësojmë parti politike, por qeveria që duhet frymëtyrë njerëzve ne, si mundësi për të ndryshuar Shqipërinë, nuk mund të jemi ne, nuk mund të jetë Sali Berisha. Federata e opozitës me këto kushte që ju thoni, as me zotin Basha nuk do funksionojë, sa i vetë do të jetë kandidat për kryeministër. Po jepë shkop. Unë nuk shkoj zoti Basha më bën unë që e pranon këtë gjë që them unë. Pra, një bashkim të faktor opozitar e ka thonë mbi ato parime. Duke përjashtuar veten. Cilat janë parimet? Marrëdhënia e ngushtë me SBA-n, rritja e vlerave të djatha, po. Mbështetja e fortë për SPAK-un. SPAK-u është shpresa e vetme që Shqipëria të ketë mundësi të prodhojë një realitet të ri ekonomik, social,
edhe i situatë re me drejtsinë, dhe pa të shumë i situatë re me politikën. Po u bë kjo gjë, bashkë apo ronë kishte sigurt fare. Kur të vinë studentë, besoj do vinë në ditët që vinë apo në kohët që vinë, edhe i pyetën edhe do thoj me siguri këtë gjë. Mirë. Ja pranon. Do shojmë deri atëherë se si procedoi e gjithë situata dhe retorika publike, por edhe veprimet mbi të gjitha. Aksioni opozitar. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.